Sali Berisha nga foltore e Devoldit pare emroj publikimet të tjera të dosjeve që si pas ti implikojnë Lulzim Bashën në afera. Prokurorët Belg tha i do të thërasin shumë shpet për çështjen e Toyota Yaris, për të cilën Berisha pretendon se Basha është mbrojtur nga Edi Rama me mbylljen e çështjes. Ka ndështuat garantoj rotacionin e pushtetit. Tani, fjala është e drejtësis belge, e cila kishte marrë një në pyetje për kryetarin dhe ky ishte zotua se do flasë për drejtësis belge. Po drejtësia belge nuk varet nga Edi Rama, është drejtësi e pavarur. Ndaj dhe ajo ka nuhatur dhe ka kërkue marrjen e tij me forcë në pyetje dhe procedimin penal. Edi Rama të ka kursye të ka mbajtur peng me dosjen në Shqipëri, po me dosjen në Belgjikë, e vërteta është që gjerë tani rezulton i shpallur antar i organizatës kriminale. Se me radhë do të dalin dhe dosje tjera, dhe garantoj këtu se projekti i Emirateve në Jamarit në Durrës nuk do zhvillohet kur sa tjetë partia demokratike forca me fuqishme politike e vendit. 11 dhjetorin nuk do tjetë vetëm bajtje e kuvendit të PD-s për shkarkimin e Bashës dhe ndryshimeve statutore, por edhe dita që Berisha do të nisë protestat kombëtare kundër qeveris. Je i përfunur me datën 11, demokratët janë në këmbë më të fuqishëm se kur do përcaktojmë pasaj ditën e madhe të protestë kombëtare në të cilën ne do të shpallim kërkesat tona gjerë fitoren e plot. Një mesazh pati edhe për mbështetësit e Lulzim Bashës. Ja kanë shitur shpirtin djallit, do më thonë gjepit tyre, dhe vjelin vrerë gjithjavën të premë të shkojnë në xhamin për të lamë mëkatet, në fakt hynë me katar, dalin me katar, po ja lam Zotit punën e tyre. Ndërsa mbetën vetëm pak ditë nga 11 dhjetori, ku sipas gjasave do të mbahet në stadiumin Errol Benja, të dielën Berisha do të mbajë foltoren e fundit me shqiptarët e Amerikës në New Jersey. Rof Shiu, Rof Devolli, Rof Shqipëria.